shekull në shërbim të shtetit dhe qytetarëve, Prefektura e Tiranës shënoi 100 vjetorin e krijimit në një ceremoni solemne, ku morën pjesë Presidenti i Republikës Bajram Begaj, ministra, deputet, ambasador, drejtues të institucioneve qendrore dhe vendore, ish prefekt, historian, si dhe drejtues të komuniteteve fetare në vend. Kryepeskopi i Shqipërisë Johan Pelushi, kreu i Komitetit Mysliman të Shqipërisë Bujar Spahiu dhe kryegjyshi botëror i Bektashinëve Baba Mondi. Aktiviteti solli në vëmendje historinë e institucioneve dhe rolin e tij në administrimin e kryeqytetit për gjatë një shekulli. Në fjalën e tij, prefekti i Tiranës Shkëlqi Majdari e cilësoi prefekturën si një nga institucionet kyçe të administratës shtetërore, duke theksuar se zhvillimi i Tiranës si qendra më e madhe administrative, ekonomike dhe njerëzore e vendit kërkon institucione moderne, dinamike dhe efikase. Sot kemi nderin të festojmë një ngjarje të veçantë në historinë e shtetit shqiptar. 100 vjetorin e krijimit të prefekturës së Tiranës, një institucion që pas një shekulli ka qenë simbol i autoritetit shtetëror, i lishmërisë dhe i shërbimit ndaj qytetarëve. Në këtë kuadër, besoj se zhvillimet e kohës dhe përvoja e fituar ndër vite e bëjnë të nevojshëm fuqizimin e mëtejshëm të rolit dhe kompetencave të prefektit si përfaqësues i Këshillit Ministrave në qark në funksion të koordinimit institucional, garantimit të lishmërisë, mbrojtjes së interesit publik dhe menaxhimit të agjensive civile si dhe të jetës ekonomike, arsimore, sportive dhe kulturore të qarkut. Një prefekturë më e fortë do thot një shtet më i organizuar, institucione më bashkëpunuese dhe më shumë siguri e shërbim për qytetarët. Me besim tek e ardhmja, le të punojmë së bashku për një Tiranë më të zhvilluar, më të sigurt, më të drejtë dhe më të denjë për rolin që mban në jetën e kombit tonë. Hajdari u ndal edhe tek nevoja për fuqizimin e rolit të prefektit si përfaqësues i Këshillit të Ministrave në qark, me më shumë kompetenca dhe koordinim institucional, garantimin e lishmërisë, mbrojtjen e interesit publik dhe menaxhimin e emergjencave civile. Presidenti i Republikës Bajram Begaj vlerësoi kontributin historik të prefekturës së Tiranës në funksionimin e shtetit shqiptar dhe në shërbim të qytetarëve. Kreu i shtetit theksoi se transformimi i Tiranës në një metropol modern është shoqëruar dhe nga puna e këtij institucioni, i cili ka qenë pranë qytetarëve në çdo etapë të zhvillimit të vendit. Tirana e sotme është krejt tjetër gjë. Ajo është zemra politike, ekonomike dhe kulturore e kombit, një metropol dinamik që reflekton energjinë, transformimin dhe aspiratat e Shqipërisë së shekullit 21. Në këtë rrugtim të jashtëzakonshëm, prefektura ka qenë aty, pranë qytetarëve në ditë zhvillimi e prosperitetit, por edhe në momentet më të vështira të krizave apo fatkeqësive natyrore. Ceremonia shoqërua me vlerësime për drejtuesit e prefekturës ndër vite, kujtime nga historia e 100 vjeçare e institucionit dhe mesazhe për forcimin e administratës publike në funksion të qytetarëve. E në përfundim, prefekti Shkëlqi Majdari bëri thirrje për më shumë bashkëpunim institucional, duke theksuar se një prefekturë më e fortë do të thotë një shtet më i organizuar dhe më pranë qytetarëve.